duhet të mësohemi se pavarësisht nga përkatësia etnike, mund t'jesh patriot. Dhe mund t'jesh patriot në njërë shumë më tepër, se sa I që është, të themi, I etnisë shqiptare. Dhe historia jone ka provuë këte, po ky është apatrit. Ky as ka kombë, as ka nderë, as ka flamur, as ka atdhe. Çfarë u thotë ky foshnjëve që u dogjen, pranit nanave të tyre janë hedhur mullarët e barit në flak, në po breg. Lexon ky njeri apo lexon atë histori, që tronditi botën. Ka librat, në të gjitha librat asaj periudhe përmendet gjenocidi I lumës. Përmendet në raportin, që është themelor, përmendet nga Leo Froli, përmendet nga Trotski, përmendet nga